Të gjithëve, revolucioni i shqiptarisë mund t'jetë ky ai moment kur Nostradamus thoshte që kur shqiptari të zgjohet, atëre gjithë bota do të tundet. Ndiqeni me kujdes kush është rastisht nëse nuk e keni bërë ende, lidhuni me këtë faqe që të shihemi sërish dhe faleminderit që jemi prerë bashkë. Si e mendoni ju këtë moment të Shqipërisë, pra dhe të shqiptarëve? Si është e mundur që pikërisht një lëvizje kaq e madhe nuk kishte bërë kurrë, një revolucion, do ta cilësoja unë, kaq i madh nuk kishte bërë kurrë nga shqiptarët. Dje por shikoja lajmet ku në të gjitha, në shumë qytetet të Amerikës janë ngritur shqiptarët dhe llogaritet, sikur mund të kenë arritur edhe 1 milion pra protestues. Dhe protestat nuk kanë qenë vetëm në disa qytetet të Amerikës, por protesta ka patur edhe në disa qytetet të Evropës. Madje të gjithë ata që janë nisur dje, për ata që nuk e din dje, janë nisur, sepse po shikoja edhe lajmet për sa i përket këtyre shqiptarëve të diasporës që janë nisur nga Londra drejt Shqipërisë. Atëre, dje, dita e enjte, ishte data fillestare e karvanit, ose si mund quhet marshimit drejt Shqipërisë. Mira shqiptar tregohet që janë mbledhur dal nga dal. Bile lexova në disa portale që janë shtuar edhe të tjerë, pra janë shtuar edhe nga Franca, nga Spanja, edhe nga disa shtetet të tjera që nuk ishin parashikuar për të marshuar para drejt Shqipërisë. Kujtoja se kjo protest do të ishte në datën, me fjalë 21 të dielën, por me sa duket protesta është nesër, pra nesër data 20 ditë e shtunë. Dhe pretendohet që të jenë me mira, madje tregohet që mund të arrijnë edhe 1 milion protestues. Çfarë po ndodh? Sepse kjo duhet diskutuar. Pra mos është ky vërtet ai momenti kur si tregohesh dhe në për librat e mëparshëm që kur të ngrihet Shqipëria, pra shqiptarët, do të jetë revolucioni i madh që do të tund botën. Çfarë po ndodh në të vërtetë? Tani doja ta diskutoja këtë sepse protestat fillimisht u mendua se mund të ishin 2 ditore ose 3 ditore dhe mund të ulej numri i protestuesve, por ka ndodhur krejt e kundërta. Pra kaq të mërzitur janë shqiptarët, kaq organizim të madh kanë dhe kaq pakënaqësi ka, sepse në qoftë se sot është dita e 19, mos gaboj, sepse dje ishte data 18, pra dita e 18, mos ndoshta të gjitha këto ditë në vend që të paksoheshin kanë shtuar edhe si mund të quhet, atë dëshirën që edhe të tjerë shqiptarë të mund të marrin pjesë në protesta. Dje po shikoja që protestat, me fjalë numri në protesta ishte shtuar. Dje. Në fakt, në disa lajme nuk bëhet shumë publike, sepse e dini se përse, normal që në një situatë të tillë është shumë e vështirë që mediat të jenë pjesë e protestuesve. Normal, ka informacione, por disa informacione si pas gjasave nuk shfaqen. Kjo edhe për në sy të huajve, sepse tashmë është sezoni turistik dhe njëkohësisht edhe për vetë qeverinë është keq, si mund të quhet, që të mund të tregosh një numër të madh të protestuesve dhe në ditën e 18 që ishte dje, siç u thash, që të tregosh se sa protestues ka. Në fakt, nga ana tjetër, me sa pash, edhe vetë qeveria që dominon ka bërë disa takime në disa qytete, ndoshta kjo për të zbehur pak edhe momentin delikat pra të protestuesve. Protestuesit vazhdojnë ende në paqe, por vurare që dje ka patur edhe përplasje të vogla, por përplasje. Dhe pyetja ime është çfarë do të ndodh nesër, sepse nesër është dita e takimit të gjithë protestuesve që vinë nga diaspora. Siç ju thash, ata u nisën nga Londra dhe disa organizues tonë që kanë marrë pjesë pra në këtë, do të marrin pjesë në këtë proteste, edhe përveç këtyre që do vinë nga Evropa dhe nga Amerika dhe nga vendet e tjera, bile thuhet që dje janë nisur edhe të tjerë, pra në shtetas shqiptare që jetojnë në Amerikë për të ardhur pra për të protestuar së bashku me këta që po organizojnë pra nesër në Tiranë.
Këta që janë nisur dje nga Tirana, por lexoja disa artikuj dhe pash disa video, jo këtu në këtë platformë, po në një platformë tjetër që thoshte që këta që kanë ardhur nga Belgjika, nga Holanda dhe nga Gjermania, një pjesë prej tyre i kanë ndaluar rrugës sepse disa prej tyre kanë patur probleme me dokumentacionet e makinave, me sa lexova, dhe disa kanë patur probleme edhe me makinat, por me sa pash karvani vazhdon që të jetë i gjatë. Dhe pyetja ime është tjetra, që është akoma më e rëndësishme, çfarë do të ndodh në Tiranë me gjithë këto makina, sepse nëse do të arrin, për shembull, them, nëse do të arrin 500.000 makina, ku do të shkojnë këto makina, ku do t'i vendosin? Disa thonë që do të qëndrojnë në Laprak, disa thonë që në periferi të Tiranës ka disa zona që do t'i lënë në disa parkinge, dhe është pyetje serioze kjo, sepse Shqipëria vuan për sa i përket parkimeve. Për më tepër rrugët janë të pakta dhe ato rrugë që janë super të trafikuara. Pra si do të arrin në një protest, pra ose në një manifestim kaq distant, pra nga vendi ku do lënë makinat, me se dhe si do organizohen. Është një pyetje që doja ta diskutoj me ju, sepse më bëri përshtypje edhe kjo, ndoshta dikush prej jush mund të ketë dhe informacione. Megjithatë, doja të bëja një konkluzion të kësaj. Si është e mundur, thash, sepse kështu e fillova, që të ketë një pjesëmarrje kaq të madhe dhe të shqiptarëve që vinë edhe para të diasporës, ku ishin deri tani dhe pse bëhet pikërisht në këtë moment, për çfarë arsye. Dhe më përpara, për shembull, kur ishte qeveria tjetër e demokratëve, pse nuk u bë atëherë dhe pse po bëhet tani? Dhe çfarë e ka shtytur pra diasporën që pikërisht në këtë periudhë, pra në këtë moment, të ketë vendosur këtë objektiv, pra ose të largohet, pra të jap dorëheqjen kryeministri, ose me fjalë pa negociata. Çfarë do të ndodhë nëse do të bëhet kjo? Pra nëse ai nuk do të pranojë, nëse protesta mund të shkojnë keq, çfarë do të ndodhë? U shpresoj që mos ndodhin gjëra të rënda, sepse Shqipëria bollmë ka arritur në vitin 2026 vetëm me probleme gjithkohon. Dhe pse gjithë këto probleme? Është normal që të zgjohesh diaspora, është krejt normale, por do t'ju them diçka. Bëni kujdes. Bëni kujdes o njerëz. Bëni kujdes sepse ka disa gjëra që nuk mund të thuhen publikisht, dhe ndaj më keni parë dhe shpesh që mundohem që t'jem asnjanës, sepse bëni kujdes për shumë gjëra. Bëni kujdes që mos të ketë përplasje të rënda, bëni kujdes që mos të ketë dhe në qoftë se do të ketë lëvizje në qeveri dhe në qoftë se do të ketë dorëheqje nga qeveria aktuale, bëni kujdes dhe këzgjidhni. Bëni kujdes, sepse mos kujtoni se çdo gjë që duket atje jashtë e bukur mund të jetë ashtu siç është. Bëni kujdes, sepse unë për shembull do t'ju them nga ana ime, siç e mendoj unë, për shembull unë jam thjesht një artist dhe në qoftë se do ta mendoj si një artist, them që arti ka surpriza. Ka surpriza sepse për shembull disa ruajnë edhe asin në dorën e tyre. Disa që din të luajnë me letra, ata që janë bigjozing. Mbajnë asin në dorë dhe din se kur ta hedhin atë as. Dhe për të gjithë ai as mund të jetë ai asi që e shohin si gjëja më e shtrenjtë për të gjithë, pra për popullin po flas. Mirë po nuk e din ndoshta që ai as është asi dikujt. Dhe nuk do ta shohin kurrë. Dhe nuk do ta kuptojnë kurrë nëse ai është në favor apo kundër. Nuk do ta kuptojnë. Sa e vështirë është. Është një moment vërtet delikat. Bëni kujdes sepse të gjithë, pothuaj
qoftë në politikë, por qoftë edhe në gazetari, qoftë edhe në ambientet sociale apo ku ta di unë, tërhiqen, që të gjithë tërhiqen nga ndihma politike, nga ndihma shoqërore, nga paraja, nga çdo gjë. Dhe duke u tërhequr nga kjo, favorizojnë njërin apo tjetrin. Bile ka disa që luajnë rolin gjëja sikur janë kundra dhe janë me ta, ose anasjelltas. Ka disa që gjoja janë me ta, por janë kundra. Pra është kaq e vështirë në një periudhë vërtet delikate që ndonjëherë them drejt që e mori. Shpesher lexoj këtu që më thonë disa, ti je me këtë, ti je me atë, unë nuk jam me askënd. Nuk më intereson për askënd, sepse e keni vënë re që jam në punën time, nuk dua të bezdis askënd, dhe secili ka të drejtën e tij. Kujdes, secili ka të drejtën e tij, secili ka bërë sadopak në një formë apo në një tjetër ka bërë. Qoftë djatha, qoftë majta, qoftë kushdo, por kushdo qoftë e bën në radhë të parë për vendin që ka, për karrigen, për xhepin e tij dhe për karrigen, kushdo qoftë. Nuk po flas vetëm për Shqipëri, në mbar botën, gjithandej. Kudo që të shkosh, në çdo cep të globit, politika bën në radhë të parë një karrierë politike për veten e tyre, pastaj për xhepin dhe pastaj për të tjerët, sepse kështu është ndërtuar njeriu, kështu është ndërtuar bota dhe nuk e çfarë i bën, nuk mund të bësh dot heroj. Sado që ti të mundohesh, nuk mund ta bësh dot heroj. Dhe normal që të vjen keq sepse kur di zbulon gjëra që janë që jo vetëm janë të rëndësishme për ty dhe për njerëzit që ti do, por edhe për vendin tënd. Dhe kur s'ke forcë dhe je i pambrojtur, nuk di se si të sillesh. Shpresoj të dikush të më ketë kuptuar në këto alegori, ndonse është tepër e vështirë siç ju thash, por kurajo, jam gjithmonë aty me ju dhe do të dëshiroja të isha pjesë me ju, por është e pamundur për mua për punën. Megjithatë, presko mendoj çfarë do të ndodhi nesër, sepse kjo më shqetëson më shumë. Çfarë do të ndodhi nesër? Ju çfarë mendimi keni?